Dakord. Po. Ligjërisht, por çfarë lërash bën ai me Diramën për shkakun? Se më tha pak më herët që unë nuk dua të flas sipas hamendjeve. Atëherë ku është prova që Lulzim Basha shiko, bën lëra me Edi Ramën? Shiko, përfundime që unë nxjerr nga qëndrimet e tij. Unë nuk kërkoj të bëjnë deklarata në këtë drejtim. E konsideroni Lulzim Bashën përgjegjësin kryesor për gjendjen aktuale të Partisë Demokratike? Padyshim, atë kam bën, e kam shprehur publikisht. Nuk janë mendime që i kam fshehur dhe i thom sot. I kam thënë qysh në fillim. Dakor, gabimi ka pas një rol destruktiv. Gabimi parë fatal i Bashës tha që ishte largimi nga parlamenti. Shiko, më falni, dua të them dhe diçka tjetër. Një deputet ose një kryetar partie duhet ta udhëheqë mendimin politik. Partia Demokratike jo u shkatrua, po si themi u fut në një shernaj, në përçare, kur Sali Berisha u shpatë persona ngrata. Personalisht, unë kam bajt një qëndrim atëre, kam thënë publikisht që si ta mendoj lideri historik i PD-s, por unë mendoj që ai mund të jap dorëheqje. Unë prita, sepse unë u besoj edhe intrigave politike. Këto kanë histori, qoftë me amerikanët. Unë nuk them që amerikanët drejtojnë si rezultat i lobimeve të këqija. Amerika është kontinent, nuk është shtet. Atje mund të krijojnë dhe produkte të tilla si kë ndodhi me Sali Berishën.